dy kandidatët kërësorë për president të shtetet e të bashkura. vazhduan fushatën këte ja, president që Biden vizitoj qytetet amerikane që po përbadhen me një shkatë të lartë krimin dërsa ish presidenti Trump bëri fushatë në lagjen Harlem të qytetit të New Yorkut. Duke par një vështërim rrëthë uh, qëndrimit të dy kandidatëve lidhën me regullat për mbajtjen e armëve. 1 milion tifosë u mblodhën në qytetin e Kansasit në shtetin Missouri për të festuar fitoren e Super Bowl-it. Gëzimi u kthye në frikë, ndërsa tre burra hapën zjarr me armë të rënda, një grua u vrarë, disa të tjerë u plagosën. Policia tha se rreth 12 vet kishin nxjerr armët. Sipas arkivit për dhunë me armë, 4800 njerëz kanë vdekur këtë vit nga dhuna me armë. Rreth 250 ishin adoleshentë. Tre vjetë më parë, qyteti Filadelfia shënoj një shifë rekord e më shumë se 560 vrasje. Presidenti Biden zhjulloj fushat në këtë qytet të jabë duke përmondër numër në krimeve dhe e fëmive. Vetë ideja që në shkohet Amerikanë mësohet se si të fshisht në rasull me shme armë të bërsh të mendosh, më shumë fëmi të vran nga dhuna me armë se pëtu e se që tjetër. Një regulli i administratës presidentit Biden do të loj kontrolet për gjitha shqitet e armëve që në zjerën fitime. Gjatë që alimin në bëgjënjën e vëndit, presidenti Biden parlemëruaj hezitimin në kongresit kërkoj me ngullë ndalimin e shqitje së armëve sulmusa dhe karikatorve me kapacitet të larë. Gjatë presidencës të ti, zotit Donald Trump, nisi operacionin legendar për të frenuar krimin, që qoj në reforma në polici dhe 5.500 arrestime. A gjithashtu ofroj pa isi ushtaraket të e për policinë dhe në shkroj ligje të të, të penale që përandalojnë për sëritje në krimeve. Pra nëse ndodhë diçka, ata përnë një gabim të jepet një shansit dytë në jetë, ta zotit Trump, në nëntorë të vitit 2018. Gjatë fushatës për zjetë e nëntorit, Zoti Trump e lidhë krimin me emigracionin e palishëm. Krimi e migranteve duhet të quet krimi e migranteve të Bidenit. Gjithmonë do të ambani mëndë se ishte Biden që në soli atë të, të Zoti Trump. Të java i vizitojnë në dyqa në lagje në Arlemet në New York. E dua këtë qytetë, gjatë 3-4 viteve të fundit gjendja është përkesuar, por ne do të regulojmë New York me kandidimin për presidente dhe po japim një shtytje të madhe New Yorkut tha Republikanë i Donald Trump. Një sondaj i vitit kaluar nga organizata Pew Research gjeti se një në tre Amerikanë zotron armë dërsa pak më shumë se gjusma e tanketuarve duan ligje më të repta për armët, por në një kongres të ndarë, kjo nuk ka gjasha që të ndodhë.